Ka muaj e muaj dhe do bëhen edhe vite e vite që dy fantazma, njëri këtu brënda e tjetëri jashtë, Saliu dhe Iliri, pa logaritur këtu ndo një tjetër, ndodhe në të njëtën varkë. Ludrojnë rrugëve të Tiranës, njëherë hedhin spirancën në bulevardin dëshmor të kombit, herën tjetër parkojnë në sheshin para kryeministrisë. Pastaj kërcënojnë se do bëjnë të njëtën gjë në çdo cep të Shqipërisë, gjithmonë në kërkim të një kauze, në kërkim të një thagme atë hataje që si shpresë për të kthyer ata vetë, në kërkim të një stacioni në kalendar kur vetë kalendari i ka braktisur. Në emër të këtij qëllimi, me cilin ata justifikojnë çdo mjet përdorur, kësaj herë duan të bëjnë sikur besojnë se u ka rënë lotaria amerikane. Nga bregu tjetër i Atlantikut, ata bëjnë sikur besojnë se ju erdhi më në fund prova dhe fakti që shpjegon pse janë humbës serial. Dëshmia se pse janë të papranueshëm nga shqiptarët dhe non grata nga angloamerikanët. Prova dhe dëshmia se pse asyri i tyre nuk ia vitet qabes së bekuar të pushtetit. Jo shkaku, por justifikimi, jo thelbi, por arsyeja që i kanë larë duart me shqiptarët, që nuk i besojnë dhe nuk i votojnë, si pas tyre, tani më se Edi Rama dhe qeveria socialiste ka korruptuar Amerikën. Kanë vjedhur paratë e shqiptarëve dhe kanë blerë SBA-t, zyrën ovale, departamentin e shtetit, FBI-n, CIA-n e gjithkënd tjetër, që shohin te ata fiks të njëjtin portret që ju kanë vizatuar shqiptarët, detyrimin që ata të ikin si kremastar të thyer të rrobave të vjetra që nuk vishen më. Vetëm një fantazi e dëshpëruar lidh oligarkët rus me shegët dhe luleshtrydhet e divjakës, mafjen kineze me lapsat me ngjyra të Edi Ramës, praninë me McGonigal në Tiranë me trafikun laprak, ja prakët e padurushëm të foltores me milionat e Sorosit, ambasadoren me citatet e hoxhës dhe komunistëve të djeshëm, inceratorët me grabitjen e të nesërves, revolucionin e bilbilave me frontin e luftës në Ukrainë, flamurin e flamurin me betejat për të shpëtuar Amerikën nga Edi Rama. Vetëm dëshpërimi i thellit tyre sjell në jetë fantazinë se ata që refuzohen në Tiranë, në Shkodër, në Elbasan apo në Saran, në Vlorë apo në Kukës, do të bëhen dobishëm aty ku e kanë mbyllur derën si minues të demokracisë dhe bartës të korrupsionit madhor. Si të korruptuar me njerëz shtëpie dhe helmues të çdo shtëpie shqiptarësh me etin e tyre për revansh pushtetit në kërkim të pushtetit si revansh për pushtetin e humbur. Të gënjesh dynjan është mëkat, por të gënjesh vetveten, siç po bëjnë lundërthyesit e pa dalë në breg të varkës së mbytur, dy me ulërima dhe të tjerë po me ulërima në korë, është marrëzi. Po tashmë marrëzia është bërë antar nderi, nëse lindër humbur në anë të lanës. Ka dy dosje hetimore që kanë shkuar në gjykatë dhe në asnjërin prej tyre nuk ka asnjë akuzë të lidhur me shtetin shqiptar, me qytetar shqiptar.